shpërthimin në Gërdec, pa kilometra në jug të Tiranës në vitin 2008, shkaktoi 26 viktima, mes të cilve edhe fëmijë, si dhe 250 të plagosur. Një numër i madh personash që nga ushtarak deri te biznesmen të angazhuar në çmontimin e municioneve u vunën në akuzë dhe u dënuan në procesi gjyqësor për këtë çështje. Kryeministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu nuk u gjykua kur, ndonse dhe ndaj tij u zhvilluan hetime. Prokuroria e përgjithshme një vit pas përthimit në mars të vitit 2009 ngriti akuzat e shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me subjekt ushtarak kuadër komandues, duke çuar çështjen në gjykatën e lartë, e cila sipas legjislacionit të kohës ishte kompetente për gjykimin e personave me imunitet. Por 6 muaj më vonë kolegji penal i kësaj gjykate vendosi pushimin e çështjes, duke qenë se në gusht të atij viti zoti Mediu kishte rimar mandatin e deputetit duke rifituar kështu dhe imunitetin. Prokuroria e përgjithshme nga ana e saj nuk i kërkoi më parlamentit heqjen e imunitetit për zotin Mediu dhe në këtë mënyrë dosja nuk u rihap asnjëherë pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme prindërve të 7 vjeçarit Edison Durdaj, një prej viktimave të shpërthimit të Gërdecit. Pas 13 vitesh, kërkesa familjes Durda u morë në konsiderat nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila në maj të këtij viti kërkoi rihapjen e procesit gjyqësor. Në kërkesën e SPAK-u, drejtuar gjykatës së lartë, argumentoi se motivi që çoi në vendimin e kësaj gjykate në vitin 2009 nuk ekziston më dhe përpasoi nuk ka asnjë pengesë që çështja të vijojë. Kërkesës së SPAK-ut për revokimin e vendimit të 2009-s, gjykata e lartë u përgjigj duke argumentuar se me ndryshimet kushtetuese dhe ligjore që kanë ndodhur, i takon tani më gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të vendos. Në kori, kjo gjykatë rrezoi kërkesën për rihapjen e procesit gjyqësor ndaj zotit Mediu, duke e konsideruar atë si të pabazuar në ligj. Por dhe SPAK-u e konsideroi po ashtu të pabazuar në ligj vendimin, duke ju drejtuar apelit. Vendimi i sotëm vetëm sa e lë të hapur shtegun për gjykimin e ish-ministrit. Avokati i familjes Durda, Dorian Matlia, e pohoi se rruga përpara është e gjatë. Tashmë jemi në kushtet kur çështja mund të nisë. Domethënë, çështja sigurisht është shumë e gjatë, shumë e komplikuar. Ma merr mendje që dhe vetë Fatmir Mediu do bëj veprimet e veta juridike në bazë të legjislacionit. Pra nuk e kemi kaq të, jemi thjesht ende në fillim. Ky është lajmi i mirë në kuptimin që është hequr një pengesë absurde juridike. Nga ana e tij, Ardian Visha, avokati i zotit Mediu, i konsideroi vendimin një akt jokushtetues dhe plurishkeljes të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut dhe një sër ligjeve të tjera të vendit, dhe se përfaqëson sipas tij një pavlefshmëri absolute. Është hera e parë në jurisprudencë kur një gjyqtare një gjykate në nivelit më të ulët prish vendimin e gjykatës së lartë, nënvizoi ai në një deklaratë duke vënë në dukje se sapo të njihen me arsyetimin e vendimit, do të vendosin për hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren. Me shumë gjatë, zoti i Mediu do të bëjë ankim në gjykatën e lartë, duke kërkuar gjithashtu pezullimin e vendimit të apelit deri në shprehjen përfundimtare të gjykatës së lartë. Në rast të kundër, SPAK-u do të niste më njëherë procedurë për t'u drejtuar gjykatës së posaçme për korrupsion dhe krim të organizuar për rihapjen e procesit. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.